Ky është libri për cilin do të flasim tani. Morali duhet apo i tepërt? Profesori i nderuar Gzim Tushi, miki i këtij transmetimi, vjen në këtë studio për të na prezantuar dhe unë jam shumë i nderuar profesor që jeni këtu. Faleminderit. Faleminderit dhe ju profesor. Besoj ka patur impaktin e parë libri, jo, që nga prezantimi të paktë mediatik që juve keni bërë. Po libri një javë ka që ka dalë në qarkullim dhe vëre që është pritur në mënyrat të ndryshme, domosdoshmë duke që ka intriguar, sepse vetë tema për cilën është shkruar libri është një temë vërtet delikate, shqetësuese, është e interpretueshme, është e diskutueshme, është secili ka konceptin e vet për moralin dhe në fund fundit ky ka qenë dhe si thua misioni kryesor i librit tim që të hapim si thua debatin rreth çështjeve morale, duke u larguar nga perceptimet nga përfytyrimet tradicionaliste të vjetra, arkaike për moralin, të cilat kanë ekzistuar në shoqërinë tonë në shekuj, kanë ardhur deri, të themi, deri në periudhën e zhvillimeve demokratike të shoqërisë dhe do e mos këto ndryshime që kanë ardhur kanë sjellë një krizë të fortë të moralit, edhe të etikës si shkencë mbi moralin, po edhe të moralit si tërësi e rregullave që ndërtojnë jetën sociale, jetën morale të shoqërisë. Dhe kjo ka bërë që të ketë me të vërtetë një vakum shpirtëror tek njerëzit, një lloj diskutimi, një lloj pakënaqësie. Nga njerë ka interpretime të sforcuara të realitetit, shikime nga njerë me optik të errët të realiteteve tona morale, të cilat pa dyshim kanë problemet e veta dhe unë i sjaroj ka shumë probleme të diskutimit të jetës morale, sepse naturisht kjo periuda e tranzicionit, ky kalimi i menjëhershëm i shoqërisë shqiptare nga një shoqëri klasike, tradicionale, me një moral fiks, të përcaktuar, me norma, me rregulla, i cili s'mund të lëvizte, i cili s'mund të luante fare, ishin cilësitë dhe vlerat morale ishin të përcaktuara historikisht dhe ideologikisht. Dhe në një farë mënyrë morali ishte bërë një shtojtës e ideologjisë, një instrument ideologjik, shtesë me anë të cilit partia, shteti, sistemi mbante nën kontroll individin, moralin e individit, e vendoste atë në vizura të caktuara, në parametra të caktuara të kontrollueshëm, të matshëm. Dhe në një farë mënyrë ky moral dogmatik, i padiskutim dogmatik, bëri që të krijojë në përpjekje për të krijuar të ashtu quajtur njeriu në ri moral, solli një përbindës, solli një deformim të thellë të pati më rregulla, vetëm shtithje, marrje. Ai ashtu quajtur njeriu i ri i asaj shoqërie, njeriu moralisht perfekt. Ishte një makinë që kurdisej nga të tjerët, edhe që njeriu brenda vetes domosdo ishte i detyruar të komportohej, të përshtatej me kërkesat që vinin nga jashtë. Pra në një farë mënyrë morali nuk ishte i brendshëm, nuk ishte njerëzor, nuk ishte cilësi të brendshme, ontologjike të individit, por ishin prurje, ishin detyrime, ishin determinant të jashtëm social që imponoheshin nga partia, nga shteti, nga ideologjia, dhe kjo bëri që njeriu të dyzohej moralisht, do me thënë, të hiqej ndryshe nga çishte në të vërtet, të shfaqej ndryshe nga çishte në thelb, pra kishte një mospërputhje morale të fort midis shfaqjes dhe thelbit të vërtet të njeriu të asaj kohe. Shfaqej duke u përshtatur me realitetin, duke u përshtatur me rregullat e përcaktuara nga të tjerët, ndërkaq ndryshe me ndonjë sigurisht e i lumtur mbi gjithë ato. Sigurisht edhe i lumtur bile, bile bënte edhe një fasadë të mërshme. Bile bënte edhe militantin moral dhe ju jeni të rinj dhe ju nuk ka arritni ta kuptoni, po unë për shembull jam në gjendje ta analizoj që militantët moral të asaj kohe ishin rrugëve, ishin të rinj revolucionar, të rinj që dilnin kundër asaj, kundër kësaj, kundër shfaqjeve të huaja, kundër modës, kundër muzikës, kundër qejfit, kundër etj. Kundër gjithçka. Gjithë qëllimi ishte që njeriu t'i shkuleshin moralisht të gjitha qejfet, dëshirat e tij në mënyrë që ai të bëjë thjesht një instrument i vendosur në mekanizmin e madh të revolucionit për të qenë i gatshëm për të sakrifikuar për revolucionin, për socializmin, për atë e tjerë batuta të tilla të cilat ndikonin. Erdhëm në kohën e demokracisë, erdhëm në kohën e demokracisë. Natyrisht ai moral shkonte për shoqërinë e organizuar në turmë morale, sepse natyrisht duke jetuar në turmë ishin shumë të mirë këto sloganet morale. Funksiononin mirë sloganet dhe në një farë mënyrë ai sistem sloganet i kishte qepur tamam si ato fishekët në Gjerdan dhe ishin tamam, funksiononin njëra pas tjetrës. Erdhi koha e sotshme. Në vend të shoqërisë në turmë filloi shoqëria të liberalizohet, të individualizohet. Nëse përpara ishte shoqëria përpara dhe individi mbrapa, tani individi ka dalë përpara. Njeriu konkret ka dalë përpara me dëshirat e tij, me synimet e tij. Në këtë kontekst, nga i morali të themi tradicional, transcendental, impersonal, i përgjithshëm me një fjalë, mbritëm tek një shoqëri e cila ka tentativa që moralin ta bëjë të personalizuar. Dhe kjo është një arritje shumë e madhe e epokës së lirisë, që njeriu të ketë moralin e tij, pra çdo njeri është unik, është i papërsëritshëm. Pra dhe ai ka qejf të ketë
në një farë mënyrë dhe moralin e vet. Po sigurisht ky uniciteti, ky originaliteti moral i individit në shoqërinë e sotshme ka probleme dhe ne jemi të ndërgjegjshëm që ndërsa thash këtë gjën e mirë, duhet të thëmë gjën e keqe që na ka ndodhur dhe që ne absolutisht dalim jashtë rregullave dhe normave sociale. Absolutisht. Për shembull, unë nuk mund të them që njerëzit nuk kanë të drejtë në shqetësimet e tyre që duket sikur sot jetojmë në një shoqëri kakofonike, sikur jetojmë në një kaos, në një anarki morale ku nuk kam rregulla, ku nuk kam norma, ku është vështirë të dallosh të mirën nga e keqja morale, ku mbi të gjitha dhe kryesoria, ajo që unë ngulkëm në librin tim është krijimi një koncepti qytetar të domosdoshëm moral për të ndalluar të lejushmen nga ndaluara. Në fund të fundit i lirë po deri ku? Domethënë ka diçka që është e lejuar dhe do të thotë që është e lejuar dhe ka diçka që është e ndaluar. Dhe që të kesh këtë kufi moral të ndarjes të të mirës nga e keqja, të të lejuarës nga e ndaluara, duhet të ketë një sistem vlerash. Po çfarë ndodhi? Ra sistemi artificial i vlerave të periudhës së epokës komunizmit. Dhe ne nuk ndërtuam një sistem të fortë. Dhe ne dolëm në një shkretëtir morale. Dhe njerëzit janë vërtet të çorientuar, çfarë po bëhet, çfarë është kjo? Ka probleme të mëdha, shtimi i divorceve, liberalizimi i seksualitetit, shtimi i krimeve, një lloj asocialiteti, nervozizëm, një neurotizëm social, dhun, mungesë rregullash, mungesë të respektimit të privatësisë së tjetrit, të intimitetit të tjetrit, dhunime, përdhunime, gjitha këto janë aspekte degraduese morale. Që flasin për një keq kuptim të lirisë morale, që flasin për një dalje të individit nga kornizat e nevojshme morale, të një njeriu që është futur brenda biologjisë së tij dhe mendon si të realizojë sa më shumë dëshirat që lidhen me mishin, me trupin e tij, qofshin këto dëshira konsumistike, seksuale, të qefit, hedonistike, etj. Dhe ky njeriu i sotshëm i futur brenda vetes së tij dhe i skllavëruar nga vetja dhe mbi të gjitha nga sendet që rrethojnë dhe në libër merrem gjëra gjatë me këtë. Domethënë, rënja e atributeve morale dhe e vlerave të morale në shoqëri ka ardhur sepse njeriu është bërë rob i sendeve. Po të vini re, është e vështirë të flasësh sot edhe në ambiente kështu për çështje morale, thotë, apo çana leri këto tani na mërzitë me këto. Kenoj makinë të re, çfarë do bëjmë lek, si do marrim më shumë, si do bëjmë kesh telefonin e fundit atë, si do blejmë. Është vërtet. Po. Pra, në një farë mënyrë njeriu i bë rob i sendeve, nuk ka kohë të merret nëse duhet të jetë moralshëm apo s'duhet të jetë moralshëm. Prandaj libri im ka këtë titullin intrigus dhe në një farë mënyrë është e vërtetë ajo që thatë ju ka pasur reagime të larmishme. Të ndryshme dhe mua mbjen mirë. Jo gjithmonë njerëzit janë dakord, është ajo ndoshta preket pak ai morali i vetes, ëh, që unë quaj moral këtë që bëj unë, ndërsa ai tjetri nuk është. Ka dhe prej ky mos pranim. Është vërtet. Ka prej atyre për shkakun që i ka intriguar titulli, duhet apo është i tepër, domethënë ideja disa prej tyre e kanë marrë sikur u them që morali është i tepër. Jo, unë e kam vënë në diskutim këtë çështje sepse libri me këtë merret. Është pikpyetje në fund. Duhet apo është i tepër? Domosdo. Ktu ka dhe unë e trajtoj problemin edhe nga pikpamja e këndë shikimeve të ndryshme. Për shumë, ju e dini që konservatorët të cilët janë akoma në shoqërinë tonë, nuk është fjala për shkak të moshës, do të thotë nuk do të thotë që prindrit tanë, që nga unë edhe për te, se disa si kemi prindrit, kanë prirje për shumë që ta krahasojnë shoqërinë e sotshme me moralin e dikurshëm dhe me shoqërinë tradicionale. Po ky është një gabim shumë i madh. Nuk ka asnjë gjë përbash. Nuk mund të kërkosh. Ja, morali është kontekstual, është i përputhur me zhvillimet shoqërore. Tash ku di unë, familja e sotshme shqiptare nuk është më familja e djeshme, ajo familja të themi autokratike, paternaliste, me atë autoritetin vertikal të prindërve mbi fëmijët, pa atë horizontalitetin e pushteteve, pa atë vlerësimin e të drejtave të njeriut pavarësisht nga mosha. Është ajo familja ku gratë s'kishin zë, nuk kishin gjuhë të ligjëronin për dëshirat e tyre, për problemet e tyre. Pra imagjinoni çfarë morali kishte ajo shoqëri. Ajo shoqëri. Pra ishte një moral tradicional, sigurisht. Në libër unë theksoj, nuk jam dakord me nihilistët. Ka një takëm nihilistësh në shoqërinë tonë, ajo për moral, ai tërë ishte mizerabël, ishte i tërë. Jo, nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Sistemi i vlerave morale të një shoqëri është suksesiv. Domethënë, është një proces dialektik, ka ca vlera të cilat në kohë qëndrojnë, zhvillojnë, ndryshojnë, pasurohen, ka diçka që mbetet, ka diçka dhe jo diçka, por ka shumë çka që mohohet, radikalisht mohohet. Dhe është e vërtetë, në kohën e sotme ne kemi mohuar shumë nga vlerat morale që kanë qenë tabu, kanë qenë të paprekshme, të sjelljes, të lirisë, të seksualitetit. Që po të themi në një shoqërinë tonë dy dekada gjysmë përpara. Në konceptohesh. Natyrisht, ndërsa në kohën e sotshme ka ndryshuar koha.
nuk shkon morali viktorian, them unë në libër, nuk mund të shkoj morali konservator në një epokë liberale, në një epokë kur njeriu është i lirë. Nuk i shkon për shtat këtij individi të kërkosh ti që të vendosësh norma konservatore, mizura të ngurta, se si duhet të sillet, se si duhet të ketë këtë etj. Etj. Nëse krijojmë korniza të tilla morale, ato janë papërshtatshme dhe nuk i shërbejnë kohës. Aman. Po kjo nuk do të predispozuar madje për të shkelur. Sigurisht, gjithmonë gjërat e ndaluara. Sigurisht. Dhe po nga ana tjetër, nuk duhet të themi që bie fjala që në kohën e sotshme, me qenë që shoqëria është liberale, individualiste, me qenë që njeriu e ndërton moralin e vet dhe un jam për moralin e personalizuar, dhe në libri kushtoj një kapitull këtij çështje që më thotë, ç'kuptoj me moral të personalizuar, atëre e trajtuar kështu mund të duket krijohet ide, po mirë, aty nëse që nga kështu atëre s'paska sistem vlerash kjo shoqëri. Jo. Ka. Nuk ka shoqëri që nuk ka sistem vlerash, sepse ndryshe nuk do të ishte shoqëri. Një shoqëri ka nevojë për sisteme vlerore morale të cilat janë disa kërkesa konsensuale të pranuara nga të gjithë. Dhe ne praktikisht sot me gjithë vështirësitë që kemi, me gjithë turbulencat që kalojmë, jemi në përpjekje për të ravizuar disa vlera morale të reja, të domosdoshme të kësaj shoqërie. Aman ti përshtaten kësaj shoqërie. Në libër unë ngul këmbë për një sistem vlerash abstrakte. Shikoni, ky qytetari sotshëm e ka të vështirë që t'ia japësh parimet morale, vlerat morale në mënyrë akademike, shkollareske, me tabela, me kështu, me PowerPoint, ti thua që ja një, ja dy, ja tre, pastaj e gjithë, dhe të tjere. Është vështirë, nuk funksionon në këtë është vështirë. Është ajo mund të jenë të blefsha në shkollë, kur njeriu, ose ata që merren me shkencën e etikës, që duan të renditen mëndërisht dhe të krijojnë konceptet qarta për moralin dhe për etikën në përgjithësi. Por jo se flasim në nivelin empirik, ne duam të bëjmë edukimin moral të fëmijëve në familje. Ne kam idenë që mbetet vetëm formulë, sepse njeriu pastaj është i lirë të zgjedhë nëse do ta zbatojë ose jo. Sigurisht, kjo është shoqëria është diverse dhe opsionalia është e pranueshme në këtë kohë. Domethënë, çdo njeri ka zgjedh mënyrën e vet të ndërtimit të jetës morale të tij, të jetës private të tij, të jetës publike të tij, të dëshirave të veta. Dhe kjo është e bukura e kësaj shoqërie. Vetë se ka një gjë që vendosja kufirit midis të lejuarës dhe të ndaluarës është e domosdoshme. Se atyre i bje që po marrë një gjë, kujdu, po marrë një element që është i pranueshëm, liberalizimi, po themi, i seksualitetit. Por në qofë se kjo zdo të thotë që të kesh të drejtën të përdonosh. Kjo zdo të thotë të gasmosh seksualisht si që ndodhi bje fjala në rastin e spitalit apo në rastet tjera. Kjo zdo të thotë që ne duhet pranojmë dhe pedofilët. Kjo në thotë nuk do të thotë që duhet pranojmë dhe zoofilët, nekrofilët. Edhe këto janë këto nuk janë pjesë e jetës morale të një shoqërie të shëndetshme. Këto janë patologji. Dhe në një farë mënyrë ne duam që të ndërtojmë shëndetin moral të shoqërisë. Ky është problemi jon. Patologji të mëdha këtu i kemi. Ne kemi të sëmurë shoqërinë, po kemi të sëmurë shoqërinë moralisht sepse kemi individë të paqartë. Kemi individë që nuk dinë çfarë kërkojnë, nuk dinë si të sillen moralisht. Një pjesë e tyre jo për fajt e tyre, po dhe për shkak se është braktisur vlera e punës edukative. Shikoni çfarë ndodh. Ka një shoqëria shqiptare ka një abort edukativ shumë të madh, një dështim edukativ shumë të madh në kohën e sotshme. Po pse po ndodh? Çka ka? Çfarë? Shqiptarët janë në një racë, në një specie veçante deformuar dhe që nuk mund të trajtohen edukativisht. Çfarë ka? Jo. Ka një problem. Ne kemi krijuar vakume dhe zbrazësi të mëdha të punës edukative dhe morale në familje, në shkollë, në jetën publike, në institucione, të cilat duke qenë se janë reduktuar, kanë krijuar konceptin që ama çështjet morale janë të tepërta në këtë shoqëri, nuk ka nevojë. Mjaftojnë ligjet e shtetit. Madje kemi diskutim mos na bëj moral. Po sigurisht mos na bëj moral. Nuk jemi në komunizëm, atëre moral. Atëre kjo shoqëri që rregulloi shëndetin ka nevojë për dy gjëra paralele. Jo vetëm për forcimin e shtetit ligjor, shumë bukur që ne po luftojmë për të bërë shtetin ligjor, shumë mirë, shumë i domosdoshëm, sepse edhe ky ka munguar. Dhe në një farë mënyrë, në një shoqëri moderne, postmoderne gati do të thoja unë, siç është shoqëria shqiptare. Ekzistenca e shtetit ligjor, ekzistenca e ligjeve të qarta, ekzistenca e këtyre ligjeve janë të domosdoshme për të formuar qytetarin i cili të di të drejtat dhe prerogativat e tij dhe të di çfarë lejohet dhe çfarë ndalohet ligjërisht. Mirë, po nëse shoqëria jonë mbështetet vetëm në këtë komponent, pra në idenë që forcojmë shtetin ligjor, ligjet, dhe të harrojmë pjesën tjetër që është këmba tjetër e shoqërisë, është pjesa këmba morale e shoqërisë, është shumë e rëndësishme. Pjesa ligjore do jetë dështuar. Sepse ti do krijosh një njerëz që do përpiqet të mësoj si ta shkel ligjin. Domethënë ti nxjerr ligje dhe ai ti qeveria ligje ai shtigje, që është ajo që thot populli në këtë rast apo jo. Atëherë do thotë që ne duhet të rikthehemi komponentit të edukimit moral të individit. Dhe veçanërisht ky edukim
bëhet në ato që unë në librin tim, në një kapitull tjetër, i trajtoj dhe i konsideroj si institucionet sigurisë morale. Më lejoni ta sqaroj pak të gjë. Patjetër, është shumë e rëndësishme aq më tepër që edhe qytetarët kuptojnë që thelbin e vërtet të librit duke dashur të heqim çdo lloj spekulimi të mundshëm që thotë profesori tani zgjedh të bëj moral, apo nga ana tjetër prindrit të thonë që sigurisht morali duhet edhe ç'është kjo. Ëh, sepse mund të ketë edhe ide të tilla edhe për t'i shpjeguar, nda edhe sot edhe sa më tepër biseda të tilla të ketë. Edhe reagimet në Facebook tregojnë që ka një lloj debati rreth librit. Po sikur flasim për moralin gjithmonë ka. Rikthehemi tek tema, profesor, që juve doni të shpjegoni edhe që është shumë e rëndësishme. Kjo nevoja që në shoqërinë tonë jo vetëm të merremi me ligjet, por nevoja me domosdo që të merremi me rregullimin e institucioneve të rëndësishme që quhen institucionet e sigurisë morale. Shikoni çfarë termi është, të ngjethmish institucionet të sigurisë morale të njerëzit. Sepse natyrisht nuk besoj që shteti është përgjegjës i moralit të individit. Sigurisht jo. As politika, ato kanë interferime të tërthorta, indirekte, edhe direkte, në situatën morale të shoqërisë, sepse kanë rolin e tyre, pa diskutim, por në fundit nuk janë aktor të drejtë për drejtë edukimit moral të qytetarit, të individit. Ka ca institucionet të tjera që kanë detyrë eksplicite të drejtë për drejtë edukimin moral të individit. Dhe këto janë e para familje. E para dhe më e rëndësishmja familje. Një institucion që për fat keq në këto dy dekada gjysmë ka pasur shumë ruptura. Është modernizuar nga njëra anë familja shqiptare, ka ikur nga shtrati tradicionalist dhe paternalist i dikurshëm, i familjes së madhe, i familjes me shumë kurora, i familjes që në një farë mënyrë jetonin në një farë mënyrë si bashku, pa kushte, pa gati më shumë se familja ishte një hotel, ku mblidheshin për të fjetur për të fakt, edhe ka patur shumë çep mbetje problematika. Po s'është jetë ajo, s'është jetë normale të jetosh gudiun gjithë kurora në një familje. Pra, kemi mbritur tek familja ajo që unë quaj familja nukleare, moderne, çka të duash ta quajmë postmoderne, e cila është pikërisht kjo familja natyrale. Atëre, çfarë ka ndodhur? Kjo familja e sotshme në procesin e modernizimit të saj ka fituar shumë cilësi pozitive. Është bërë dinamike, është bërë atraktive, është bërë ambicioze, është bërë e renditur fort mendërisht, ka objektiva, ka projekte personale brenda familjes, por ka harruar komponentin moral. Ka filluar dhe familja të merkantilizohet, të jepet dhe ajo pas parave, pas suksesit. Të domosdoshme, nuk jam kundra parave, por jo, tjetë as kundra suksesit, as kundra karierës, as kundra dëshirës për të afirmuar në jetën publike. Janë të rëndësishme këto komponent për individin. Por në qovë se ne meremi vetëm me këto aspekte në familje, dhe arrojmë që kemi ca njerës si duen edukuar moralisht. Arrojmë disa njerës si duen edukuar humanisht. Në qovë se ne do t'i lëmë këta njerës këshua të rebërnda njeriu të ndet kafsha, thot Kanti, në qovë se lëmë pa edukat dhe pa moral. Ska në ndryshim. E vetëmja, i vetë, dy ndryshime ka. Pjesa që është qenie arsyeshme njeriu, dhe është dhe qenie morale, në kuptimin që ka aftësi të vetë perceptoj sjelljen e tij, dhe të ditë komportohet në përputhje me normat që ka shoqëria. Ja, kjo është e gjitha. Atëre, a ka institucion më të mirë se sa familje që mund të bëjë edukimin moral të individit? Nuk ka. A ka edukator më të mirë, eticien më të mirë se sa prindrit për të edukuar fëmijët? Nuk ka. Sidomos për fëmijët deri në moshën e pubertetit, do të thënë moshën 12. Është e rëndësishme, aq më tepër që janë figurat më universale prindrit. Ata janë arkitektët, ata marrin daltën dhe skalitin fëmijën e tyre në gjithë aspektet e tjera, po edhe moralisht. Dhe ajo që unë ngulkëm në libër, them që stofi morali familjes është shumë i rëndësishëm. Sepse me atë stof do bëhet kostumi morali i pinjollëve, i fëmijëve, etj. Etj. Po panë, si është nëna, baba, si cilja është statura e familjes, statura morale e familjes, do më zonë dhe pinjollët fëmijët do të bëhen të atil. Rall mund të ndodhë, shumë rall mund të ndodhë, që në një familje që funksionon mirë moralisht, që i ka prindrit të aftë të prindërojnë, procesi prindërimit është shumë i rëndësishëm, është tjetër temë dhe shumë e rëndësishme e fort, që qësë ata din, jeni të sigur, që edhe në rrasë ndodhë në deviacion momental i fëmive, ata do rikëthejnë me njerë të kështofi familjes dhe naturisht do vazhdoj linja e tyre. Nëse prindrit mendojnë që edukimi tyre do të bëhet vetiu, nëse prindrit mendojnë që në përmjet Facebookut, përmjet rrjeteve sociale, filmave, televizionit, ndikimeve të opinionit publik, do të bëhet edukimi fëmive, e kanë gabim. Kjo do të thotë, kjo është lësh fëmijit në një shkretpir edukative. Kjo braktisje e rolit edukativ në familje reflektohet shumë dhe është e keqja më e madhe. Më lejoni që të them në mënyrë taksative, nëse ne nuk rikthejmë kujdesin për shëndoshin morale të familjes, absolutisht e heqim dorë se mund të shëndoshim moralisht shoqërinë.
Shoqëria përbëhet pikërisht në sajtë kujdesit ne duhet t'rregojmë këtë familje. Ky është institucioni i parë i rëndësishëm i sigurisë morale. I dyti është shkolla. Dhe profesor, unë besoj që mbyllje më të mirë sa kjo nuk ka. Po. Erdhi natyrshëm edhe vetë sikur ta kishim kërkuar. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot me mua. Ky libër është në të gjitha librerit tashmë. Të Tiranës, të Vlorës, akoma në rrethet e tjera jo. Por sigurisht që do të jetë edhe si duhet ta lexoni, duhet ta lexoni, ta merrni dhe ta kuptoni drejt. Kjo ka mbi të gjitha rëndësi. Sigurisht që vlen jo vetëm për studentët e sociologjisë që besoj të juve janë të ju ndjekin absolutisht, por edhe për të gjithë ne, për të kuptuar atë që diskutuam në këtë studio dhe shpresoj që të ketë patur impakt edhe kënaqësi edhe tek ju. Profesor, punë të mbar në vazhdim. Faleminderit. Është kënaqësi që juve në këtë formatin e ri shumë të bukur. Faleminderit, ishte kënaqësi. Shkëputemi, rikthehemi në orën 9.